po kujtohen 48 dëshmorët e rëndë gjatë viteve të një lufte çlirimtare të ndodhur para 70 vitesh. Emrat e të rënëve që dhanë jetën për çlirimin e Atdheut u shkruar në këtë plak për të mos u harruar asnjëherë, e cila është vendosur këtu në fshatin Ramjan të Vitis, ku në vitin 1942 ishte themeluar edhe Arada e parë partizane shqiptare që mbante emrin e Atdhetarit Zenel Hajdini. E organizuar nga Shoqata e Veteranëve të Luftës Antifashiste Nacional Çlirimtare e Vitis, është zbuluar sot plaka përkujtimore e 10 dëshmorëve që ranë në luftën antifashiste Nacional Çlirimtare të Popullit të Shqiptar, e cila u zhvilluar në rrethanat e luftës së dytë botërore kundër fuqive agresore më të mëdha të kohës. Në përurimin e kësaj plake përkujtimore ku merrnin pjesë edhe veteranë të shumtë, është folur për luftën antifashiste Nacional Çlirimtare dhe për rëndësinë e saj në gjithë historinë e popullit të shqiptar. Me kontributin e tyre që i këndërbun kombit me kolat më të shtira edhe jetër e tyre flihur në luft për një alëmeri më të luftur, më të bukur për gjithë kombit shqiptar. Këta dëshmorë të kombit gjithmonë në zemër kanë pas bashkimin e gjithë trojë shqiptare dhe Kosovën e dashur shumë, lavdije qoftë dhe Kosovës. Pjesëmarrës e këtij tubimit madhështor ku sot u shpalosen emnat e njerëzve që luftun, punun për të mirën e popullit ton, për lirin, për përmarësin e Kosovës. Sot peshenojmë njërë madhështore emnat e tyne, si këtu edhe gjerë Kosova do të me marë shembul, që ka të më thonë, me dit, me nderu ata që kanë punu, luftu edhe jonë viktimizu për të mirat e popullit ton. Për shkak se ne gjenerotët e mesme kemi me bërç edhe obligim edhe njerëzor edhe etik edhe moral e kemi edhe institucional që me qenë mes gjenerotës edhe në lidhje gjenerotëve. Kër i posh këta filizat të ri që dhe rëfys si jetuat e si vdisit për atë dhe i kanë veteran të luftës fundit për edhe veteran të lënëqës, atëra neve në mbetet obligim që vedinë e vazhdimësis me kryu. Nuk mund të kryu në vedinë e vazhdimësis pa e lidhë pa e lidh kontributin edhe pa e njëf kontributin atyre që kanë qenë para nesh. Të cilët të vron thinzisht nga dora gjakatore sërbë qëtnike gjatë vitëm 44-45. Ta dëshmorë vron në hapsirat e ishu u Slavis në përvendet të ndryshme si qishin Serbia, Bosna, Molizi. E një pjesë e tyre vron edhe në Kosovë në zonat e Drenicës si që kemi rostin e dy dëshmorëve Hajrosh Hysenin nga Ramjoni dhe Tahir Zeqirin nga Devoja. Pas kësaj ngjarje në Viti është mbajtur edhe një akademi përkujtimore me rastin e shënimit të 76 vjetorit të themelimit të radhës së parë partizane në fshatin e Ramjan. Luftë të dytë botërore nazistët fashistët Kosovën e danë tri pjesë, një pjesë e pushtun fashistët italian, një pjesë nazistët gjerman, kurse pjesën tjetër fashistët bulgar. Ne si kom edhe në luftën e dytë botërore përsëri u rrëmbru. Në bazë të kësaj padrejtie me 27 shtator të vitit 22-shën u themelua rada e parë partizane shqiptare Zenel Hajdini në fshatin e Ramjan. Rada e parë shqiptare partizane e Kosovës u formua me 27 shtator 42 në fshatin e Ramjan. Me 27 shtator 42 pas një konsultimi nga grupet e armatosur antifashiste në fshat Ferizaj, të udhëhequra nga Fadil Hoxha, me bashkëpunëtor erdhën te vendimi që në Misrishtën e Ramjanit të mblidhen si një tog ndër ata që bënin bërthomat e para të atyre dhe formuan aradhën Zenel Hajdini. Komandant aradhës u caktua Gjelajdin Kurbalia. Më vjen mirë që në këtë komunë po ripërtrihet, po revitalizohet plaka përkujtimore e dëshmorëve të rëmë në luftën nacionale shqiptare ku populli jonë u radhit në historinë vetë nanën e drejtë, nanën e fetuzve, nanën e antifashizmit, nanën e ngallnimit edhe nanën e atyne që edhe e prunë lirinë. Ne si gjenerat të cilët po e përjetojmë edhe shtetësinë e Kosovës, konsideroj se do të ecim këtë formë duke i njoftur vlerat e çdo lufte të cilët ndodhen në Kosovë, duke fillu jo vetëm të luftës dytë botënore, por duke fillu edhe përpjeket dhe kryngritjet të cilët në vazhdimësi ishit popullit shqiptar që të erdhën deri në ditët e sotme të cilët sot po e përjetojmë
edhe pavarësinë e Kosovës. Në fund të këtyre aktiviteteve nga të pranëshmit u çmua lart kontributi i dhënë nga veteranët dhe dëshmorët e rënë në vitet e luftës antifashiste nacional-çlirimtare.